duken këtë komentet, veshje arsye. Po. Si të duken komentet Po, që pyesni pse këtë veshje ai ke kthyer apo si e marr fare me Po, do të thonë arsye pse ku mbokit kjo. Jo përveç që më ka pëlqyer, po thjesht i ka ju ka përshtot kongës, ju ka përshtot tekstit, ju ka përshtot mesazhet që kam dashur të tregu. Edhe ju ka përshtot performimit, mënyrës performimit që e kumbo në skenë. Kjo është edhe përgjigja jote, për gjithë ata cilët janë kurioz dhe kanë komentuar shumë. Të vjen si prite, sepse duke qenë se është performanca jote e parë, sigurisht ti edhe në qendër të vëmendjes të komenteve, si pozitive si negative. Si i more këto? Të shqetësuan apo e pe si çështje e vëmendje dhe publiciteti? Dhe publiciteti dhe më i keq që është sërish publicitet thon. Është e vërtetë, ka pas, nuk ju mendoj që ka me pas komente, as pozitive, as negative. Jeshtë ju më njësë me ato që më jam atë mirën edhe që ajo është rëndësisht për mu. Edhe jam shumë krenuar me vetën, që në më thonë, gjitha i këmë bo vetë edhe këmë jepë më atë mirën, në më thonë, nuk këmë pas që ka me jepë ma shumë. Komente ka pas mix, edhe pozitive edhe negative. Gjitha i këmë lexu, jo gjitha, po jo mundu që mi lexu gjitha. Ato pozitive që kanë qenë prej personave që kanë ditë me kuptu artin tem, kanë ditë me kuptu kongën, kanë ditë me kuptu kostumin. Ato negative kanë qenë prej personave që thjesht ndoshta kanë pas urrejtje ndaj një personit, ose thjesht nuk janë të kënaqur me veten edhe dojnë tani atë më lef me tregu nëpërmjet komenteve. Që mund shumë sa i logjik, shumë dikur nëse nuk është i kënaqur, thjesht shkruan diçka sharje ose diçka e tillë. Nuk kum kam prek këto komente negative, pas kum qirë me shuk shumë, dhe se kanë qirë do komente bagi për mu të pak të në fani në konë. Për kundra si, sidomos të performanca a por, kum pas bagi emocione, se o konë hera a por, që po performoj para publikut edhe para një audiencë live në televizor që ka pos me nështë tani milion shikuz, nështë tani, së me jemi sigur. Kom pos emocione shumë edhe nuk kom performimin që atë nivel që ku me ndu me kom. Edhe ka pos komente prej të këshiave që të këshia po që jonë kontri logikshme, që do më thonë këtu ka gabu, këtu ka gabu, këtu ka stonu, është live edhe është të mërë. Do më thonë, kanë qenë si apo i kanë qenë, domethënë, që janë të logjikshme dhe që janë të pranueshme. Edhe po ka pas edhe domethënë tjera që janë ashtu si kanë të logjikshme, por thjesht kanë qenë të kësia. Thjesht jo i kum lexu, ju mundu mi lexu sa më shumë komentet e kësia për arsye që më motivu, edhe më kanë motivu që në performancën e dytë nëse u kualifikojsha për finale, thjesht me pas çat i noti për mirë që më performu natën e dytë më mirë. Thjesht doja që mi a vërtetu të kundër të në tynë persona, që mujë më mire dhe thjesht, arsye pse i kumë bëshë ato gabime natën e parë, ka qenë thjesht qashtje e mos përvojës edhe thjesht qashtje emocione për e herë të parë, po për dikon që u konë në krevet të pi qaj dhe kafe, nuk ju në konë këtu gabime tolerushme, kështu që i kuptaj shumë.